Milovan Drequn, kryetari i Komisionit Parlamentar për Mbrojtje dhe Punë të Brendshme në Kuvendin e Serbisë, vlerësoi se antarësimi i Kosovës në Asamblen Parlamentare të NATO-s është pjesë e një fushate shumë të fortë të zhvilluar kryesisht nga vendet udhëheqëse perëndimore për të lehtësuar afirmimin e Kosovës, edhe se kjo e fundit është në një fazë regresive, pasi nuk ka asnjëje të reja ndërkombëtare dhe as antarësim në organizata të tjera. Perëndimi i shpjegoi ai tani po përpiqet kudo që ka hapësirë që ta shtyjë përpara Prishtinën zyrtare në organizatat ndërkombëtare, në të cilat ajo vet ka një shumicë dominuese, ose të mundësoj ngritje të statusit të saj. Ai beson se qëllimi primar i NATO-s në këtë fazë të zgjidhjes së çështjes së Kosovës është krijimi i kushteve politike dhe ushtarake për të filluar procesin e antarësimit përmes partneritetit për paqe. Sipas tij, nëse Beogradi e pranon këtë, atëherë do të hapet rruga katër vendeve anëtare të NATO-s që nuk e njohin Kosovën, që të pajtohen me hapjen e procesit për antarësimin e Prishtinës në aleancë. Drequn gjithashtu shpjegoi se vendet anëtare të NATO-s që nuk e njohin Kosovën e kanë udhëhequr vendimarrjen në bazë të interesave të tyre, para së gjithash për shkak të rrezikut që të ballafaqohen me procese të ngjashme në territorin e vendeve të tyre. A i shprehu gjithashtu besimin se këto vende nuk do të ndryshojnë qëndrimin, por se antarët e tjerë të NATO-s do të përpiqen të manovrojnë politikisht kur është fjala për antarësimin e plot Kosovës në aleancë. Milovan Drequn paralajmëroi gjithashtu se kjo ngritje e statusit Kosovës në aleancë do të ketë ndikim shumë negativ për popullin serb në Kosovë. Megjithatë, ai vlerësoi se do të ketë ndikim negativ edhe në procesin e dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës.